Kontrolli i lartë i shtetit ka evidentuar një dëm ekonomik prej 72.3 miliard lekësh për shkak të keq menaxhimit të fondeve publike dhe shkeljeve ligjore të kryera nga administrata shtetërore dhe vendore gjatë vitit 2023. Raporti i performancës e ndan dëmin në tre zëra: mbi 5.1 miliard lekë dëm ekonomik, 64.8 miliard lekë efekte negative për shkak të paraqitjeve dhe 2.3 miliard lekë për shkak të mangësive në kontrollin tatimor. Kontrolli i lartë i shtetit gjatë auditimeve të kryera në institucionet e administratës fiskale, tatime dhe dogana, ka konstatuar paraqitje dhe mangësi në grumbullimin e të ardhurave tatimore dhe doganore, të cilat janë vlerësuar dhe konsideruar të ardhurat të munguara në buxhetin e shtetit, në total 2.3 miliard lekë. Në raport evidentohet fakti që KLSH-ja nuk është mjaftuar vetëm me rekomandime dhe masa për institucionet e audituara, por ka bashkëpunuar edhe me institucionet ligjzbatuese, si SPAK dhe prokurorite e shkallës së parë, duke vënë në dispozicion auditime të ndryshme në shërbim të hetimeve që këto organe kanë hapur. Kontrolli i lartë i shtetit bën të ditur se ka kallëzuar gjithashtu penalisht 10 zyrtarë të administratës shtetërore për veprën penale shpërdorimi detyrës, si dhe shkelja e barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike. Koncensionet në sektorin e shëndetësisë vijojnë të jenë problematike, ku sipas KLSH-s vazhdojnë të bëhen pagesa për shërbime të pakryera. Auditimi i KLSH-s në përgjithësi nxjerr problematika në menaxhimin e fondeve publike nga institucionet shtetërore, shkelje ligjore në tendera, mungesë monitorimi në zbatimin e kontratave koncensionare dhe mungesë realizimi të investimeve publike.